Përshëndetje, mëngjesi sotëm na gjeni shtetin e Gjilanit. Jemi këtu në kazirmën e FSK-s Newborn. Besoj që shumica prej nesh na ka interesuar se si është një ditë e një ushtari. Do të kuptojmë nga rrashtimet e mëngjesit e deri tek ushtrimet përfundimtare. Për të qenë i fortë, gjithmonë duhet shumë punë. Të jesh në shërbim të vendit, për çdo gjë që ndodh, duhet shumë mund. Zotri komandant, Zimetitori komsoris është rështuar për vitin e flamurit. E të gjitha këto e ka një punë shumë të madhe prapa. Dita e tyre fillon herët në mëngjes. Ushtrimet e shumëta që çdo herë të jenë të gatshëm. Por, si është të jesh ushtar për një ditë? Çdo gjë fillon me rreshtimin e mëngjesit. Të gjithë të veshur me uniforma. Mëngjesin e 16 shkurtit po bëjnë përgatitjet përfundimtare për paraqitjen e tyre në shënimin e festës së madhe shtetërore, pavarësisë së Kosovës. Në kuadër të përgatitjeve për manifestimin e 13 vjetorit të shpallës së pavarësisë, regjimenti i parë do të përfaqësohet me një kuadrat prej 100 pjesëtarëve, ku për momentin ky kuadrat është duke i bërë përgatitjet në kazermën tonë të përhershme këtu në Gjilan, ndërsa manifestimi qendror do të mbahet në kazermën Adem Jashari në Prishtinë në datë 17 shkurt. Pra për momentin njësia jonë është duke i bërë përgatitjet për këtë aktivitet. Me makinat e tyre, ushtarët organizojnë një simulim se si duhet të reaguar në rast të ndonjë sulmi. Jemi mbledh për me çuni, është një objekt ku bëjmë në prezentimin e urdhrave operacional. Unë që udhëz të ugu i kam dorë detyrat, misionin edhe qëllimin për udhëzit e skuadrave, të cilat i përgatitin pjesëtarët e tyre për misionin dhe aktivitetin që zhvillohet si njësi e komsërisë. Unë si odhes të ugo e kam përgatit planin për manovrën që kam u bo, është një drilli betejes dhe udhëheci i skuadrës Gashi kam e shpjegu para juve konceptin e gjant maketës edhe kam e shpjegu se si ndohen detyrat për secilin pjesëtar në aktivitetin gjatë njësi. Situata është që jam paraqit një grupë keqëbërë se me një zonë të aftune, si tukë në balon për detyrë neutralizimi t'yne. Si pas informator në madhore që kina, praqitë një grupi 3 dhe i 4 vejthash, janë grupi jo organizu në mirë, ne më në akadosë si mision shkatrimi t'yne. Në honë, shëdina, shtë përshuve që kina një makit praqitën, e dina që kina me operu nivel 2 skodra, një skodrë kina për mbështetje dhe një skodrë kina për sëllë. Që kjo është objektivi ku kërame shtatruna, kej skodra por e kodë detyren në bështetje, me zjarë skodra në dytë e kodë detyren kërësore shkatrimi objektivit. I kena pa i qëtë nevejshme, armativin, municionin, personelin dhe automjetet, që të i kemë 6 automjetet që kanë me në revojit për realizimi kësoj detyren. Në onë pësheni, që është e pashit tereni, pësheni shenë taktike, atë dhe, e dhe ku kemë vendosë skuadrën tonë, ku i ti shenjat në mbështetjes, shenjat taktike që janë, kështu që detyrat i dini, se pas skuadrat që janë me detyrat specifike. Që çdo herë të jenë në formë dhe të mos kenë lodhje, ata ushtrojnë edhe fitnesin çdo ditë. Përveç pjesës taktike të cilat pjesëtarët vazhdimisht e kryen si trajnim në vazhdimësi në aspektin taktik të zhvillimit të tyre në aspektin luftarak, njëtën ku për se cilin pjesëtar është shumë rëndësishme edhe pjesa e aktivitetet fizike, gjendja fizike se cilin pjesëtar është shumë rëndësishme edhe për punën cilin e kryen në vazhdimësi në si ushtarak. Në fakt, fitnesi fizik është rëndësishëm për se cilin individ në përgjithësi, por si ushtarak në veçanti. Një ushtarak i cili është i përgatitur mirë fizikisht,
në të njëjtin kohë është në gjendje dhe të përfundoj detyrat të cilat ati i caktuan në mënyrën më të mirë të mundshme me përpikëri dhe efikasitet të plotë. Përshëndetje, unë jam nëntëger Ylli Dhalladoku, jam udhëheq togu në kompaninë JAO në regjimentin e parë. Në kuadër të përgatitjeve tona fizike këtu në regjimentin e parë, kemi edhe programin tonë të vendmbrojtjes, ku pjesëtarë përgatiten në artet të ndryshme marciale dhe në teknika dhe praktikat që aplikohen në fushën tonë ushtarake për ka vendmbrojtja. Në formacionet tona kemi pjesëtarë të cilët kanë përfunduar kurset të ndryshme, por gjithashtu edhe të cilët janë sportdashës të arteve marciale dhe arteve luftarake. Përgatitjet tona bëhen dy herë në javë për vendmbrojtje dhe gjithashtu ndihmon pjesëtarët që të rrisin nivelin e tyre të përgatitjes fizike. Nuk i lejnë anash as mësimet teorike. Mësimet të tilla kanë çdo ditë e pastaj edhe i zbatojnë ato në praktikë. Sot jemi të mëmojt klasën navigimit, ma saksisht jemi të mëmojt prerjen me dy koordinata. Gjatë operacioneve në teren, mund me ndodhë që na vyjnë me gjithë koordinatën e sakt ku jemi të ndodhë, edhe në rast se pajiset elektronike nuk na funksionojnë, qëfar dhe na duhet më konë gjendje me gjithë vesh me hartë dhe me laps. Tash, gjatë gjithë kësoj ligjëratës, se kemi bua dhe praktikën, se cili prej ushtarve i ka posë dy pika referente edhe prej tyne kemi supozu që kemi matë me bosull se sa ka dalë qaj kënd. Me ato, se cili pej ushtarve është tash në gjendje me gjithë vendodhin e tyne në hartë duke i përdorë dhe më thonë metoda që kina pësu sët. Ligjërata dhe më thonë vazhdojnë qdo ditë edhe nesërën ne kemi me praktiku prapë të njëtën sen edhe javë tjera kina me dalë edhe në teren me praktiku më saksisht dhe më thonë jashtë. E që ushtria jon është e gatshme të përballet me sfida dhe që dëshiron të jetë përkra ushtarëve të NATO-s, tregon edhe komandanti i FSK-s, Rahman Rama. Ne jemi në fazën e ndërtimit tyre kapaciteteve dhe qëllimi jon është që ne të ndërtojmë kapacitet për mbrojtjen e venit tonë. Nuk është qëllim dhe synimi jonë që ne të ndërtojmë forca agresive. Por shumica e veneve që kemi për rreth janë antarët NATO-s dhe kjo është qëllimi dhe synimi jonë, që ne të jemi pjesë e strukturave euroatlantike. Pambarësisht se sfidat janë domethënë më shumë të natyres politike se sa në kuptimin ushtarak dhe çka mund të them, gjithçka që kemi ndërtuar deri tash kemi ndërtuar mbi bazën e standardeve të NATO-s. Dhe ky është qëllim, synim dhe objektivi jonë, jo vetëm jonë si një organizatë, por i vetë shtetit Kosovës. Ky do të jetë prioriteti jonë. E vizita jonë një ditore, lën të kuptohet që këta djem nuk lodhen dhe do të na nderojnë çdo herë e do të na bëjnë krenar si gjithmonë.